Ky emision mundsohet nga Podravka. Befasit e këndshme krijojnë ngrohtësi rreth zemrës. Prandaj, befasoje personin e dashur me shijen e përkryer. Supat e gjelit nga Podravka. Përgatit supën, krijon ndjenjen. Mirë mëngjesi shikues dashur, mirë se vini në episodin e 10 të Pasion e Profesion. Shumë interesant është të u bu ky sezon, pasi që në episodin e kalum i kemi pas 26 pikë ka pas se cili për kandidatëve tonë, do më thonë 26 Genti, 26 Besniku dhe 26 Landi. Pastaj, undru prap, dul Genti në pozitën e parë. Kuzë në pozitën e dytë Besniko dhe për herë të parë në pozitën e tretë Landi. 31, 29 dhe 27. Po ta shohim që ka të ndodhë këtë herë pra. Kush do ta fitoj edhe episodin e 10 të Pasion e Profesion të mundësuar nga Podravka. Po kush të animon me vendos është Juria. Shohin edhe kënd e kemi Juri sot në këtë epizod. Këtu e kemi Adean. Mirë më gjesë Adea. Mirë më gjesë i si ke. Qyshje? Mujte? Mirë. Po. Adea ke shumë e gëzumë që ka orë në Pasion e Profesion. Pse Adea, e ki qef ushimin shumë? Kom qef kështu nuk di me gatu, po kom dëshirë me hungër. Qa ki qef me hungër mas shumë ti? Gjithë qka. Jëm pak ma tradicionale, po gjithë qka. Han. Qka është për me hungër. Okej, okay, e hanë. Mirë, Adea është në orën e pas ditës, ka qenë edhe në orën 7, disa herë, sa kam qenë unë atje, moderator, kur e lashon e thaje, s'po du mu. Atjere kanë qenë fillimet e mija, po ke po. Për i takuar me për sëri. Po, e tash mirët me kulturë, po e ka edhe një blog, të më thonë, bon blogja, pithojmë shumë zblogje. Blogje. Qa është blogu ti të regojmë shikusve ta? Po, blogu është një loj dokumenti, dokumentimi një njeriu, cilin e bon për mes rjetëve sociale, dokumenton për ditëshmëri ti, apo varët se qëfar teme dëshiron me shtjelu. Si një loj ditari për temat saktume. Një loj ditari, po. Unë personalisht kom dëshirë ma shumë me tregu pjesën time kreative të veshës, qka veshë gjithë dhe ditë, ku inspirona. Për ushqim s'ki bona erë, blak? Jo. Ta shumë më shumë bu. Edhe pse punoj në emisioni cili ka konceptin e ushqimet, nuk është që e ku marrë atë inisiativ, po pse jo, po e shë që shpëndina ma s'parin këtë studio dhe me fillu një blog për ushqim. Me fitu, me shku me shku në Shqipëni edhe me i lirin, me pa që ka bën i lirin. Qa mos me e bëtu? Ha? Pse mos me e bëtu? Po edhe këtu në vërtetëve. Po edhe këtë lidhët me kulturë. Ka qef me udhëtu, Adea, që ata po thëmë. Ka qef me udhëtu. Mos me bo blogu në Kosovë. Do të ashtë i lëmë të qështje, se sa për i thash me lëviz, me guzhin portative, pse jo? Po, mundët. Pe i vendit në vend edhe me marrë sande gjdo vendit që e vizitojmë. Këtu e kemi edhe Gjulion që ka qenë mentor në sezonin ton të parë. Gjulio nga Garden Open Kitchen. Po, përshëndetje që bona. Mirë së nga vjerë? Mirë së ju gjeda. Qysh përkallon Gjulio? Mirë, mirë. Që sa vjetë të bonë në Kosovë? U bonë një 3 vjetë gati. 3 vjetë, a? Mirë, jo. E kira pishman? jo, akoma. Akoma dhe pak. Po, jemi duke u marë më shumë me bo një ndryshim në guzhinën e Prishtinës. E Prishtinës, po. Të gjerë pak a shumë. Jemi mirë, nuk jemi keqë. E keni po edhe vetë shikus dashtën kur Gjuli kur ka qenë mentori tre kandidatëve tonë të parë, në sezonin tonë të parë, pra në Pasion e Profesion, që është një kuzhinier i jashtëzakonshëm, nuk specializon vetëm në një lloj të ushqimit, po çka të që bën e bën shumë mirë, edhe dukjen e ka shumë të mirë, edhe shihen, jo se keni provu në vërtet, po e keni po që juria jone gjithmonë ka pas komente shumë të mira për gjitha specialitetet që i ka përgatitur, po mundeni mi provu edhe vetë në Garden Open Kitchen, pra është atje Gjuli edhe me fol me to. Mundet me ardhë edhe klientat me fol me ty, si ashtu si s'don me fol me klienta jo. Jemi të gatshëm, jemi të hapur për gjithë. Po. Nuk është problem për bashkëpunime, për mendime, për çdo lloj opinioni i presim me mirëkuptim. Nga gjithë klientët. E kështu qa ki për qefi, mas shumë të imë përgati, se të kom pyt hesh, për qefi qa ki. Po, në që edhe më po të them. Atje, më shumë qef kam ushqimet bio. Ushqimet sa më natyrale, sa më të pastra, e sa më të fresto. Ok, sa më të fresto. Do më pakaluar në ngrirje, pakaluar në përpunime, do më paka shumë. Ato janë dëshira ime personale,
Sa më shumë deqen, pak a shumë. Qatojnë matë mirët, edhe shijen e rujnë matë mirët, i kombinimet bëhen super mirët. Kombinimi bëhet tamam. Po. E, këtu e kemi edhe i Lirin, që kemi gjdo emision, krye shefin tonë, tashme sa u bënë, dëmë thënë 24 edhe 10 me këtë epizod, për bjën diku 34 epizode, që jemi bashkë. U bënë gëgja, një eksperiencë shumë e bullur. Dëmë thënë, asti si e pishman. Unë kam hyrë për e të parë në 2000 në Kosovë, shu që e dua këtë vënd dhe shpresoj dhe mendoj që të eci shumë më për para me gjithë bashku. Po. Të ofrojmë gjithë më të mirën për për traditën tonë profesionale të guzhinës, pse jo dhe ta përparojmë më tutje. Kemi pas një kontribut të madhe dhe prej guzhinjerve e kemi diskutuar disa herë që do të thonë deri në vitin 2008-2009 Prishtina ka qenë shumë mirë, sidomos Prishtina me restoranet, edhe restoranet me guzhinjer të huaj gjithë ato, po tash Shqipëria është ajo që po jep mësim Kosovës dhe kemi shumë guzhinjer super të mirë si Giulio. Absolutisht, kjo ka ardhur si rezultati i nevojës, duke qenë që ne jemi një komp. Nuk mund të themi pavarësisht se të qëndron një tra i imagjinar, na bën të mundur që të zhvendosim traditat ose të zhvendosim eksperiencat në të gjithë hapësirën shqiptare. Po. Bën të mundur jo vetëm të përmirësojmë ushqimin, por dhe edukatën e të ngrënurit. Të ham shëndetshëm, atë që tha dhe kolegu miku im Giulio që të ham shëndetshëm, të freskët bio produkte sepse kjo tokë, pra gjithë toka jonë prodhon goxha produkte të mira dhe të shëndetshme. Sigurisht duke futur edhe në pjesë blogerin ushqimore që do ta promovojmë si do ta promovojmë së shpejti. Është kënaqësi që duke pasur njerëz që flasin dhe merren me ushqimin, gjithçka është e arritshme. Po. Gjithë përmirësime është arritshme. E përmendë shumë mirë dhe një kombi jemi tash më duket patëm debate më herët, debate jo dhe shumë thëm, të mira, është mira gjithmonë me pas debate, po më duket që edhe nga ky fatkeqësia e fundit në vërtet, këto debatet jam kanë përfunduar se edhe na ndim veten që jemi një komb. Edhe nga dy anët po rritet ndjenja e të qenit një komb. Pa kufi edhe kulturor, po them. Absolutisht. Jo, ky ka qenë më tepër i vendosur nga të huaj që na kanë prishur imazhin ton, mendoj. Por unë duke qenë që rreth viteve 2000 kam hyrë në Kosovë, jam ndier tamam si në shtëpinë time, me njerëzit e mi, me të afërmit e mi, pra jam trajtuar dhe nuk kam parë një diferencë të madhe, që në kulturë, pra ne kemi një veshje, jemi kështu ka qenë historia jome, është ne jemi një, domthonë. Pa të qia të këna turbashta. Pa tjetër. Êshtë një, nuk ka ndryshime. Ne plotësojmë një tjetër, ne zbëjmë do të pa ju, por dhe ju zbëni do të pa ne. Jemi një trup. Edhe nga ana geografike, ne plotësojmë një tjetërin, edhe nga ana e ushqimeve, produkteve sezonale si këtu edhe në Shqipëri, edhe klima që ndryshon këtu, të atje pak më ngrohtë. Gjithsesi. Atëherë dhe këto dallime bëjmë që ne të plotësojmë një tjetërin, kur s'kemi ne gjonat e dimrit i keni ju, kur s'keni ju kemi ne dhe u plësua të mund komplet sezoni. Shatoja që për mishin ne do vim në këto zonë që të konsumoj mishin, ju do vini poshtë konsumoni peshkën. Bash. Gjashtu edhe një punë shumë... Në falë, du të theksojmë që mishin Kosovë është një nga produktet më cilësore në gjithë rajonin, po mos shkojmë edhe më larë, po mund shkojmë edhe më larë. Edhe speci. Speci kusi arivarit është prej matë mirëve në gjithë rajonin, dhe më dhënë speci që bëhet në Kosovë, në pjesën përendimore të Kosovës, është aqë i mirë edhe kam dëgju prej plët agronomëve që thonë që sasinë e sheqerit që e ka speci i kuq i hajvarit nuk e ka gati as kund tjetër në rajonin e Balkanit. Dhe më thonë mishi bashkë me specin që në reqipë më thonë edhe rushin e kemi të mirë. Mirë, punën për me qenë një kombë dhe kulturalisht dhe krejtë ka në kry kogja mirë dhe televizionet e Shqipërisë dhe ata kësha dosht një farënyre mi falendëru se prej ata i kanë thy mas pari ku fit aty të një edhe muzika jonë shpërtheu në Shqipëri e Kosovës, po edhe gjitha produkte tjera të Shqipërisë që erdhën në Kosovë për mes tyre, kështu që shumë mirë që i kemi pas edhe ato. E tash do ta shohim se çka kanë pas me përgatit sot, po dalim te emisioni sot. Mishi i bardh, me mishin e bardh do të gatuajnë secili nga konkurentët
idenë e tyre në restorantet ku ato praktikojnë. Mirë, Gjulin e kemi pas mentor në sezonin tonë të parë, për tash në sezonin e tretë të këtij viti të pasion e profesionin, kemi disa mentor tjerë nga Sarajeva Steakhouse, nga Baron Steakhouse dhe Asado Meathouse. Shohim se si kanë punu kandidat e tonë të sotëm me mentor të tyre. Herkese iyi günler. Kendi ile beraber sizlere Piliç Topkapı adında tavuk bir ürünümüzü tanıtacağız. Biz izlemeye devam edelim. Përshëndetje, unë jam Besniku, bashkë me Vesim, jim këtu në Sarajeva Steakhouse. Sot do të përgatisëm shish pule me perime. Përshëndetje, jena për restoran Baron Steakhouse, jena me kandidatin Landin, sot kena me bo një rodat pulle, garner me perime të përgume. Se pas ke krejt mishë të barë dhe pas ke krejt pulës... Mushnit pulës. Qëto mushnita? Po. Kam i mush, kofshën e pulës ve mushni edhe mrizë. Qëta ka nëmi mushkni, se mushën? Po, mush. Me qëka ki me mush mushnita edhe një? Jo, kofshën. Në vështë të menu qëka ka me folë. Kofshën, kam i mush me mushni edhe me risotto. Okej, qësh ki me përgatit? Risotto kam përgatit me... një 7 loje të erëzave. Perfeto, na? Perfeto. Okej. Gjithmonë. Mirë me 7 loje të erëzave, pasë më përgatit, qëfar e në të erëza? Erëza, qaja është rushiterën. Nuj, pëse nuj?
Duhet për rezotës e athith mas në ujë në rezotës. Okay. Ka, që kjo është jeni behar, thiret në Turqi. Okay. Është fistik. Okay. Magdanoz. Okay. Edhe një biber tjetër që përdohet pa shumë të qebapat. Okay, dhe Magdanozin e keni prej maestrës, e keni tazet mirë, a kemi përgatit në furë, në qka? Jo, kam u bo njerë, si mas ne kam i në furë. Okay, njerë kam u fërgu, të ne kam i në furë. A kemi me zi në ajsa, na vesh me fërgu? Kam edhe me zi edhe në fërgu. Hem, hem? Hem, hem. Okay, mirë shumë, hajtë qëkojmë të Besniku të qyrim, qka po bën Besniku? Besniku e epizodin e para fundit e ke fitu. Po, ende i ofert parët, paske përgatit shumë sene, o rizë paske? Qëtë ka rizë, një seshte, mil, po. 5 kokra vezë, kës fshati, butërë dhe pak vaj. Kës fshati? Po, qëta këtu mirëmisa ka më përdur, këtu është pulja ka zjet. Okej. Okay. Pulja ka më ba me kës fshati me në furë, do me thamë. Okej. Okay. Kam qitë nga të tigonin atë. Pulë fshati me kës fshati? Po. Këna mi qitë këtë të galin, këtë një shtim purë dhe... Okej. Okay. Këtë thonë njerë e të e zi, kemi kombinu me këtë këto edhe kemi shtim purë. Këtë këtë shka shka procedura, kur të zijet edhe pak pulla, e qesim këtë, ja qesim pak vaj. Okej. Okay. Ja shtojmë o rizin, bashkë me o rizë e zime edhe një kohë. Tani ja qesim pjesën tjetër. A për tash kime zi o rizë njerë? Jo, po? Rizë shka me pulë bashkë zi, okay. Këtë është këtë shka filluë. Okej. Okay. Aja Pas kemi përdojrë kërnin e maestros? Biber zi. Biberin e zi. Biber kokër. Origanë okay. Pak për edhe këta hudërët e blume. Hudërët blume të maestros, krejt. Maestros, okay. Këta dhe plus orizin e kempi për fetus. Mirë shumë. Kësha pas qef me fitu të sot që mu barazu krejt prap. Me shku para dy epizode të tundit, me shku baras shumë kësha pas qef. Përshëndetje. Lëtë që? Mirë. A e mirë? Mirë. Kosin e pas ke këto? Kurse ne kam për sosin pak pulës dhe bukën që kam e përgatit me okay, to dhe pulën, pulën kam e bo me spinaq edhe me djallë kashkaval edhe tomatini. Ah, okej. Okay. A kemi bo në furë, a kemi fërgu, që kemi bo? Kam e fërgu edhe shumë pak në furë. Upo, mirë shumë. Me janë dhoni në nxehtësi. U më talisht e i dyti, i koni pari ka gjatë epizodit, shunive kur dole për i të parit në dytin? Qysh kom dole për i tretit parin. Apo, a? Apo. Do më thonë mirë unive si dole në dy tëra? Por, ndryshime pak, se po shpesaj që nështë a prapë. Mune është me dole i pari, edhe tre emisione pa o kry sezoni i treti pasion e profesion. E tash edhe koha për me shku në marketin ETC. Edhe kandidat tonë në ETC i kanë krejt, në vërdet i keni edhe ju krejt, shikus do është në kudë që ka ETC, ka gjithë shka. Do më thonë, prej gjanave ushqimore, dhe prej pajisjeve ndryshme, ka dhe televizora, ka dhe shumë pajisje, edhe teknikës të bardhë, qka s'mos, ka edhe ketë në ato sene që i mundeni me gjithë në përshritorit gjithë shka një euro, tërli farë produktesh, për dhe ata kemi edhe partner toni në emisionin tonë e të cënë, po bashkë me në molë, në molë në animojnë gjithmonë me i pru perimet edhe pëmët matë fresta në studio për kandidat tonë për ushimet që i përgadisin. E diri sa kandidat tonë jënë duke i marë produktet në ETC dhe në mall, na shkojmë një blog të shkurtër të marketingut e ju mos harroni se pasion e profesion mundësohet nga Podravka. Hajde, shkojmë i qesim, i shërbejmë me... Sa mirë me avull, që si spot me bu. I shërbejmë me sup. Ose me qaj, mësafir ton. Qaj. Ke qaj që atje sa dush, qaj është i mirë. Jo, mund përqen këtë jeshilit. Oke, jeshilit është i mirë. Ka të lifari, ka dhe kamomili dhe jeshil, ketë jonë pe i podravkës. Edhe kemi lojt ndryshme të supave. Me
Zë dhe supën. Kjo është e pulës. Në është ta ma mirë me ndruma, si kime me unë kësë pulës. Ki pulës, ki dzogët. Krem sup dzogët. Po, edhe gjithët. Dzogët, dzogët. Ok, dzogët, që e bojmë gati. Që kjo supe ka një mirë që përgatitet për 3 minuta, është ketë njëjtë si qajnë saj për ketë përgatitjes. Për 3 minuta, ki sup gatshme edhe u kry. Qështë? Ta marrë qëtë lukë, njerë të ndakë dhe i tyve. Me një lukë 3 veta, s'ka bërë. Me një lukë 3 veta? Kemi lukë sa të dush. Qëfare zgjedhët i lirë? Të gjedhët. Gjedhët, okej. Mirë. E ja dhe një. Këtu. Falënderit. S'ka përse? A, po edhe për qaj. A ki nevoj për sheqera ju? Jo. E, mirë, falë për të nështë nështë. As lukë, as dujnë. Dhe kodrakës. Okej. E, mirë. E dhe gjove? Qa tha? Kjumë shëndur ty dhe podrofkës. Dhe podrofkës. Podrofkës, podrofkës, se me ujën e vlumë. Edhe pse edhe ujë i vlumë i ka një farë marë fjeti. Në vërgatë e kom ledzu një vend që për qajt gjelbërt, është mirë me e përdoru ujën që vlohet vetëm deri në 90 gradë Celsius, se ashtu e i nëzirë matë mirët e qajt gjelbërt, nuk e djekë. Hajde lirë përshim pak të kandidat, e ju knashuni me supa dhe me qaj, pas taj vini edhe ju. Ha, që e specin e kështë që e përmendëm? Majmimi. Pa, së është kjo, në vërtet kjo nuk është i ajvarit. Po, ma është ajvarit, a? Po, po, shukë, shukë, shukë. Shukë. Po, po, shukë, shukë. Ashtë i amë li mirë. Unë e jam të bo një risotto. Me? Kam i bo edhe më mushni. Këtë produkt kam i pështjel me... Lëkur në... është komplet kosha. Me lëkur në zbashku. Wow, qëfar ere pi vjen. Ashtë e nana si pi vjen ere. Shumë i rajmirë. Shumë, shumë i rajmirë. Shumë? A thash, së më besaj kje. Je, nuk është e besoj, po u gjellë zohë. Se lakmove, a? Po ma merë gjithë aromen, po ma merë gjithë aromen. Po e, bugati? Po. Ato edhe kanë me i në furë, që që jenë ma pak të bune. Kanë me shku komplet. Në argenë, s'kom duke që jenë ma pak të bune, për s'ka dhe? Ka me shku, është edhe përzine me mushni, me risotto. Kinë lëngë pak. Të kry me jënë, si jënë ma pak të bombe. Si, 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 si. Drejtë fundit për përmërsohet që mi. Po përmërsohet. Pa, i kanë vledur kritikat dhe sugjerimin. Po, i kanë marë kritikat, gentin në vërtetë të përmisu mas shumë të për ata është të më më zanisht të pozitë por. Tash, je duke i zi specat me karota. Pizbus, se kom i fërbu. Paka. Po. Ok, a hinë njëjtën kohë duhet me hi këto? Jo, karota ke ma heret, karota hinë i ma heret, po. Një melmes këtu? Po. Mendon? Kur ti qesë në fatere? Jo, këtu, sa për të dhënë një valjë, ta aromatizuar pak për shumë. Qa që përpëzu? Gjethe dafine dhe pak udhër pluhur. Ok. Për aromatizim shumë pak, sa për t'i dhënë një... Ok. Gjethe dafine dhe udhër pluhur, Kejti kemi prej maestrës. Vërdet dafines është atje. Qe hudra. Okay, që e udra pluhën, mund është miqit, edhe merë të një dhe gjethën e dafinës e kia tjetë e të ceja. Gjese se. Shumë mira e mirë që soj. Po i hikim se më gjithë. Po i hikim vëjnë si ahon kërën prejtë. Dojmë barën gjithë. Bestek shi. Bestek shi alë. Qyshe pula. A boni ma mirë. Shtu zi. Kam përshtype që do nga surprizaj besë një gësët. Tavë kosi me full qatë. Full qatë. Do pëdhën qëtu ki qitë rozmarina? Një rozmarina, e kom qitë. Oke, të rihje këtë është kërësit me të bashkë edhe një pletë për spinaci. E, që kjo dega është rozmarini da? Oke. Kjo është si pas recetës të kë mentori, apo thjesht ke... Kom bë pak ndryshim. Pak ndryshim. Pak a shumë? Pak a shumë. Shumë, ja. Jo, s'ka për dëmë. Pjesht ndryshimi dhe është diçka sugjeruese dhe pranojme sepse ty të shton fantazim për të përmirësuar gjithmonë në mirëm. Qa ki qitë të kusi? Të të kusi kom qitë një seshte, 5 kokë radhezë dhe mjëllë. A, do më thonë, vote kam botë verdhë. Po, pa kërët, tash që ashtojmë edhe kusin edhe ujtë e mishin në fund. Se kërë vredhë në takë, kom i hedhe në furtë në deresat skuqet. Oke, edhe atë kom më thonë krejt, apo? Kom vërë si një loj... Do më pikset, do më pikset. Një loj elbasani me pull, a jo? Masi ka kose mille... Kjo është ka kose me pull, fshatë. Oke. Pashtë po më interesant që shko më gonë. Këto e kom pregatit edhe ma herët. Gjartën, për çka kemi përdonë? Mja është tu kësaj pak... Sa për...
e ndyrë ashtu. Okej. Për të thënë atë sipërfaqen karamelizimin e me mesat ku përdor? Me mesat i ku përdor këto edhe biberin e këto i ku përdor të pula për mos i pula me to. Ndërsa këto dyja do më ashtu kësaj pjesës tjetër. Kërin edhe hudrën e blume, pra kemi ashtu pjesës tjetër. Me një do dalësh totalisht ndryshe nga baza e gatimit thjesht për ta aromatizuar, më pëlqen ideja. Ok, shumë mirë. Ta kam provuar për sot. Super. Ha mendem, gjithmonë. A e rreje pulën? Po. Lan si e lan? Mirë, pra si. Shumë i heshtë për dukesh? Sa po. A je duke menduar shumë? Shumë. Po të menduar. Për realizuar më të mirën. Po të shpru shumë që ka dalë vend dytë sa ta. Knej po thotë që s'pianin, po prapë se prapë. Jo, për tre kuvon. Qa po... Për mbushe gjoksën e pulës. Me? Me tomatine, spinaç, edhe kaçkaval. Shumë mirë. Tomatini, spinaç, kaçkaval. Edhe kam hut për mi në sos që bo, nuk është sos i nxehtë, është sos i ftohtë, me hudër edhe me kos. Okay. Këto patatët veç i pas ke qitë muzi, po? A i ke qitë nëse në patatët a veç uj? Jo, kur gjo pa krep. Nëse pak krep. Pak okay. Krep. Se për bëllë gjertë në krep. Po, vash. Okay. Edhe pas ke qitë vojnë mundzi pak. Po. Dë, qa do të gatuash të kjo vaj? Gjoksën e pulës. Nuk do t'ishe mi që ta largoje gjithë të sasi dhe ta bëje vetëm me atë që ka kam betur në tigam? Do më thënë me dedhë pak voj. Po. Po. Edhe me gatua me atë që më betë në tigam? Po. Në mënyrë që mos ta mbi nga kosë, sepse duke përdorë dhe gjalpin dhe vajnë do kesh mbi nga kesë të yndyrës. Edhe tento dhe për ndonjë herë tjetër. Po. Mirë do t'ishte, sepse gjithmonë kemi thënë që t'i përdorim, por dhe të tentojmë të dalim nga recetat klasike. Ah, okay. Me ndru pak, me jep diçka më të re, më inovative. Mirë shumë, melmesa por... çfarë kemi përdorur se me ty s'falem për melmesa. Për melmesa nuk jam shumë shumë. Çfarë po të vinë kallëzën? Po çilin pak curry. Edhe çfarë po të vinë tjetër kallëzën? Oregano. Mirë. Veget, biberin e zi, me pos atë... Me blua? Me blua, okay. Më mirë. Që e kemi në tavullinën tjetër, shkoj e marrë me. Këtë gati, ke gati, pra e largove në tërë. Që e biberin e zi, ta marrë pak biberin e zi. Tigan. Êshtë e mjaftushme për ta rritur gatimin e kësajtë. Që, hohen, tato, biberin e zi i maestrës. Dhe për dekor, qarë do përdorës për dekor? Për dekor, do t'i përdore këto me patatet edhe bukën që do t'a skuqin në tigan me... Një karot, në një brokull... Do t'i në tërnë, tash, sa të përgatiti gjoks pulën se do t'ri edhe pak në furë. Në kujki spinaqin? A kime qitë spinaqin? A, veç e paske bugati? Po. Oke, paske zi? Po. Mirë shumë. Edhe në ngjyra, përdore dhe ngjyra, perimet me ngjyra, sëpse... Japin pjatës dhe më shije, por dhe... E qenë për ta ja pak në gjyrë të mirë. Të dhe pasuron me vlerë ushqimore. Ok. Vazhdo, së të pengoj mu, hajde vazhdojmë të shojmë se... Qyshpe përgatitim. Ok, erdhëm tek Genti tash me Adejen edhe me Gjulion. Shpjo do këtë Adeja për të përqen era? Era shumë e mirë, me si s'po presim me kërku. Gjulion, shpjo do këtë ty? Shumë mirë, vetëm. Tu ka qitë mushkni me risotto. Po, për tjetër. Edhe me plot me lmesa. Po, pistek. Po, rushteve. Po. Janë dy lloj biberna që i përdorin zakonisht turqit në misht të blun. Pak të mbëlsiri ke dhamë? Të mbëlsiri ka shqeqerë. Oke. Edhe në shta rushi të erë një e pak mbëlsiri. O, ka në rushi të erë. Jo, po edhe mbëlqit jenë pak kanë aciditet, që që... Edhe i paske qitë shqeqerë dhe më bëmë pak, a? Andryshe. Oke, oke. Oke. Mirë po duket? Shumë mirë, shumë mirë. Në vëdhën ki orizin me qëto, a pulën ku i ki, a mushknit një me ti. Oshte mushte, që kjo u kry, ta vishë më një milionë. Pas ka dhe pulën në furë, bravo. Oshte një kofta e mushte. Në forë, duhet në me e ke filetuar. Ty këshyron e cilës me janë gjitë. Po, është e filetuar. Edhe mbushur. Edhe mbushur, po. E ke lidhur, po t'jesht? Nuk e kom lidhë, po këm këtim më brapa. Oke, më rejdu. Tërse mos kështë bu me lidhje. Jo, nuk të puna lidhje. Ti këshyri cilës me janë gjitë që të mos më djek. Lekrej. Hajde, po shkojmë të Besniku. Besnika, e gati ish? Oke. Përmi është i në formë. Qëto që a ki bu?
Çto që është? Ja pas keçi, domethën longun e pulës. Po. Okej. Këtu është kos, pas kokra vo, langi mishit pulës, nisesht e mill. Edhe këtë tash masi e ka zi pulën, pulën e ka zi me rozmarin. Po. E tash ka mishit për mi këto, me shtim fura. Çe vesh pja çesën. Hajde pikëshim procesin. Julio? Ç'po duket? Mirë, mirë po duket. Mhm. Ti je pak sasi e madhe. Po, pak sasi e madhe. Ka përgatitur edhe për staf. Edhe për staf. Edhe Adea që i thashë ka qef shumë me hongër. E tash për to ka. Adea ishte tek mishi kuq. A tek mishi kuq, a? Para mendoj se është gumë çeli sy. Në emision. Në emision të rita që kam është kuq vetëm në të rita. Okej, duhet më vir prap Adea. Okej. Edhe u fut. Patik tradicional. Shumë tradicionale. Në sa e kishë vë furën? 270, për më përpulla pak ma shpetë. Se kemi qeshtë të zime, i vinë rrëth 25 gjysore, në minuta gjysore. Do më thonë, duhet me këshyrë zdej sa të tërët. Dere sa të merët masin e kuqe për mi kështë. Në kështë me nësi edhe më të erë, se këtë me metë pak ma e lakshme, po dere sa të merët sasin për mi atë lëvore në kuqe, kështë që të rejshë këtë pak. Mirë shumë. Hajde kalujmë te, landi, ta shvesh pas këm me prit. Qa e të bu me ata kos? Me kos me baj sosin. Jetu e sos? Jetu e sos. E qka për të me besoj për... që mi aftën? Për me ka me bo buken me këtë sosin me kos. Edhe pak për mi kur të prej me rolodin e gjoks. A të më do këtu pas ke përgatit edhe si file pule, po edhe rolodin mrena? Edhe rolodin mrena. Okay. Me tomatini, edhe me spinaci, edhe kaskaval. Këto kocka për gjenë, kështë përdorja? Zdjel bot shumë, sa zi e modha, thasht ta baj vetë. Qa për do me përdo? Kockat. Ti kështë bu një salcë shumë dhe kështë përzi salcën. E është atë e pullës, a? Po. Me bu një salcë? Kështë bu një salcë, më dërë. Hajtë që ne të ndëgjojnë që ku stonë, që është kështë mujtë me bu? Në përdo një qëtë mizi. Do bërsh vetëm salcën e kosit këtu? Po. Vetëm asë gjë tjetër? Po, për buk e kam këtë salcën e kosit. Tjetër, nuk ka salcë pula? Jo. Okej, dakor. Lese, bëse po t'apim punë. Okej. Jo, se bëtë shpetë, ma tregojsh dhe e bëjsh. Jo, mundën e me... Ka një proces tjetër që du t'a kështë bëjtë që në fillim, e kështë zirë dhe kockën, e kështë marë langën, e kështë kësirë në salt, e kështë reduktuar, edhe e kështë shërbyrë tek pula. Okej, do më thonë edhe kjo është një ide që mi marë, do më thonë eshtë atë e pulës, mi zi, me përdorat langë, pasaj për salt. Jo, e këtu veç pas këqitë... komplet pulën. Po, mos me gjujt kur gjujt. Mos me shkut dëmë. Qa është shumë me rëndësi. Edhe shirë i jetë, shirë naturale. Mund pasaj përdor dhe produktet e Podravkës edhe bëtë akoma me shishme. Këtu pas ke patate, karota edhe brokulli, e? Po. Okej, këto kemi qita anash, si dekon. Anash, po, si dekon. Këtë edhe propozimi i lidit që me pas pak ma shumë në gjyra. Edhe nga perimet që më do këtë dekori ma i bukur. Bukës kështë gjësë kemi bo, vesh me kësë kemi bo? Vesh me kësë ka me fërgun në të gatë. A kemi fërgun në të gatë? Okej. Interesant për duke. Do të kështë në kërkande, apo jo? Po. Me bo se ti bruskete. Me bo matë reshtë pak. Me bo kërc. Po. Nështë da kam janë ismet për që ma shumë pulle, së të këgja i të mira i kam bu. Po. Kështë të tonë edhe brokullin për qenë pak ma i fort. A po, e? Me qenë, po. Me fjallë tjera më se le që ka zgjatë. Po. Nima pak. E këmë përmend disa herë në emisionin tonë, në disa epizode që brokulli mundet më hongër edhe i gjallë, që shqitojmë. Na, du më thonë pa e prejkë edhe lule lakna, edhe brokulli. Edhe në emision e kena propozu këtë, edhe lule lakra edhe brokulli, hanë edhe gjalla. Mundet më hongër edhe gjalla, unë për herë parë në një festival të filmit, na i këshin qita të gjalla, edhe damen sopa sopa, thash, ue, e të në kër i kombinon, me na i salt saktume me diçka që është e bome me majonez, ose me na i dressing salatës, del shumë, shumë, shumë e mirë, edhe kanë shumë gjinë në gjashme me lakën, në vërtet. Edhe brokulli, edhe lule lakna. Pako shumë se njëta familje shkojnë. Bash. Okej, mirë. Ani cilë për ta mërmene që ka me fitur në që në pikje. Hajde, vazhdojnë si pas këtë edhe pak punë. Të tre dhejë të njëmë shumë mirë. A vëtë në qenë, a? Po, mirë janë. Me stilin e tyre, po... Mirë, pulla këtu këka... Do jetë pak vështirë me zjedhë. A ti e zjedhë e fitur se na pa e kërku hisë, a? Sve të regaj, sve bëjë ku glitje. Do mu po më interesant që kjo rez, a o bua ka me talaj for, se më do... është një furë, hala. Me këtë langin e vetë muzi. Okej, do më në kemë lu për me mujtë muzi, ha? Po, është kemë lune. Aha, këta s'ki me përdorë mua? Jo, kjo s'ka me përdorë mua. A po, a? Shëq, kjo ka këtë unë e më ungër. Këti që të në të bëjë dhe i kofë tjetër. Që sa mirë, që sa mirë. Mirë, ti po fitesh të sa. Ha, mirë.
Ata përshkujmë pak për shërbim me patos edhe jurin se po na vënohet pak ushqimi, kështu që procesim adoni pak patos. Se hapur me modelin... A, po, të hapur me modelin tonë, kjo është modeli pasen e profesionit. Wow. Që mos me zhytë dorën, se qëto herë në për parti, në përsejnë e zhytësim dorën, e shtenë deri në fundi, këtë botë di që të botë me lmesa, kështu që veç e qelë që shto edhe... Dhe me mendu në një hapje tjetër patos. Që ormani. Ja. Që kështu së gjithë dorën, e s'ta mund simpjot. Se e po që era po vjen shumë e ushimit edhe po untohen, e të një... Ju edhe një ide se si të bëjnë hapjen tjetër të patosit. Cilin hapje tjetër? Po për e këtë. Po që të dhe. Edhe ideja që me bo hapje gjithmonë kemi dhonë këtë se du të më përsërit disa herë, për me po se është shumë e mirë, e në vërtet unë ma shumë për veti, e hapa se për... Se unë e kështi unë du shumë. Duhet me propozu kompani që të shikoj të lojë model për. Ose me abo një qep aty. Vesh me abo kështu shpejt. Me gjip me tapër, prap me zingjirë. Me nëzirë si fazuleta të lakta. E shikojmë dhe një film kinema apo në shpe, gjithajmë qipsa. Kur të shikojnë film, kështë që... Fatë këtë që gjithajmë qipsa, sonë të gjithëm bëngon krej filmi, krej kërc. Po mirë që i kryën 15 minutat parë, këtë i përfundojnë. Sidomos kërë shikojnë dhe një film horror, anti-stress. Kërësem pjata, kërësem gjithka, kërësem dhe prapra. Gjithka, Kudroni? Edhe kohën, se i hojmë më shpejt. Sipër, ose në ideal. Edhe me salcë, me plash, kejt. Në salcë të këmë ka dhu, ka disa mënyra, mundin me përdojë salcë atë juja, me përzi hajvarin, me krem kosi, edhe me qitë melmesat, ndryshme, mundin me qitë hudër, mundin me qitë edhe qa tjetër, qa në melmesa, shafran, kurkuma, edhe botë shumë e mirë. Mundin veç me kosë, edhe me hudër edhe me diçka tjetër shumë mirë kombinohet, bile ma mirë edhe se plët salca tjera që i kemi apo stafat për këto qipsat. Mundën edhe me i gjynë tërshi, ndak tërshi. Vërtet që ato salca mundën më përdojnë edhe më përshamu me trongoj në tërshi, mundën mushti aty mbrana, nështëta se ajo tharpë të jebë. Domate. Domate. Sa mate? Domate, dri mate. Domate konkase, përshamu më të edhim aty mbrana, shkojnë shumë. Qas mas? Barbecue. Sa shpëm hatë edhe një. Duke imaginuar shijen e salcës. Bas, duke imaginuar shijen e salcës me ajvar. Ajna gati, ajna najka, na i keni vënu pak me këtë fur. Okej, a i gati ish? Edhe sa minuta? 10 minuta komplet nështë. 10 minuta komplet. Uuu, këtë gja shumë. Mirë. Besnik? Nësa të përfundoj. Okej, hajtë të këshyrim. Nxere praja është masi. Mësë dvi me kamerë këtu mrapa. Gati, ja? A du të mure shkallë a u kry? Edhe një 5 minuta dhe kjeve që përmëndër. Edhe një 5 minuta. Oke. Mirë shumë. Landi vesh këka ty i lymë. Edhe unë e gati jam që në përfëndim. Landi të i suarekës, a? Po. A tje si thuni kos, po i thuni kos. Kos djohë. E që që dalon kosën që i prejnë barin me kos? Në pomje. Në pomje. Shumë përgjigje mirë. Eshe kuëzën kështu. Se e keni edhe plak, për shumë kur është një plak edhe një plak. Jo, pas ta shketsuarika, po me katune. Me katune, se i kanë fejkset ndryshme. Kur thujnë një plak edhe një plak, s'thujnë, po thujnë një plak edhe një plak. Tag një të studenqanit. Edhe ata i dalënim, ha, qysh? Tag një studenqanit. Tag një studenqanit, e thujnë qashtu. Okej, edhe Albanit i thujnë Alban. Se në dalën i plakën me plakën përvesh në pamje. Mirë, e gjeta ta shumë që është me dalu kosin me kos. Në suarek. A je gati, a që është po të shkona, a je i knoqën? Shumë mirë, jena të knoqën. A jena të knoqën, mirë? Po, se gjithë mund. Dhe... Mirë, që kemi bota shto, kemi rrish në vaja? Jo në vaj, pa vaj. A pa vaj? Vesh kosin, se kosit ashtë se fërgohet e merë një njërë pak ma të zesë, se pjeket. Okay. Dhe besoj që në bukën e zezë nuk e kom provu asë njerë kështu me fore, në bukën normal kështu të borë, pa asë një fora. Dhe përmën që ta shkë raport që përbërën në bukën e fora. Në shta dele dhe ma e mirë. Super, super, super. Mirë, hajtë për të lojë vetë, pra, kryje. Falendit.
tashmë të gjitha pjatat kanë përfundu, pra janë kry, kanë përfundu pjata, çfarë fjalie e bona pa lidhje. S'ka dert. Kryin kaj pjata, edhe Besniku e kryti i pari, si që të mund Besniku është maj shpejti, edhe tash po eftojmë atëm me najsil tavën që me shiju edhe juria jonë. E mishi i pulës mundet më shëshru me vend bardhë. Por edhe me të kuqe. Edhe me të kuqe. Edhe me ujë mundet. Se jo. Hajde shkojmë. Bale mirë për doket. Si me shizi për doket. Si mund të qush këtë tavkosi? Tavkosi me mish pulë. Me mish pulë. Tavkosi me mish pulle. Pej fure. Si mish i kush, për duket? Si për dhe të Adea? Opse Adea pithoj ka mish i zi. Mish i kush, mish i zi, me rëndësi nuk është i bërë. Njej, kush që zi kryesore. Hajde, vazhdojmë te. S'ki nevoj me qitë shumë, se këta i kanë me përvu. Vesh për degustim. Se kjo e ka idin mungi ju me këta që të mësë mja një shije në tjerve. Se kur mushet barë këtë mësë një shije. E kur jeni të rritur, këtë ndryshe e ka shijen, gati gjithë shka është e mirë, si njoni i kishë vetë, argat e vetë, i kishë thonë, a bëdëni që tash mi ju qitë buk, a bëdëni ma vojnë buk me mjallë. Ka thonë, hajtë ma vojnë edhe kam pritë të nditën, ju ka qitë prapë buk, ka thonë, e kojnë mjallë, a kërkaj e, thotë, e kërkojnë, thët, ap ju duke si me mjallët po, se më barkë zbrast. Edhe me barkë zbrast nuk është mirë me shku në veqërbim, në super market, se e bleni krejt. Le, ka thëmë këtu se provon keka. Aha, po, jo, mere. Përdoj për ti. Ta kemi lënë gati këtu. Ame ki lënë gati, ja. Edhe mua, ue, apëshe po përmisoni edhe jo, këpundi, vetën, jo, shumë kështë. Hajtë, banë, hajtë, banë, banë. Unë ha shumë. Njerë e kom fitu një garë me banane, i kom unë nën banane për një minutë. Njerë është. E kom dali pari. Kunder 30 vetave. Pa qirume. Pa qirume. Po. Vesh e kom pas sistemi në mirë, se qelësha vesh majen, edhe e shtysha mrena të dëshin kështë. Livorja është keke anash, banane e keme. Mësë aje me gjithë livorë. Ja, më pa livorë. Mirë, mund është me në vërtej të rejë këto, se do më ndëgju që po thëta dhe ade. Hajde, hajde qekë. Unë s'po komentoj e shumë vishë për provaj. Mishën e pulës kam qefë me dorë me manë. Nuk jem shumë kaj dizike, nuk shqem, kështu se mu po mdukët, perfekt është. Mirë shumë? Nuk ka diska... A kështu në isen, a kështu hek në isen? Kështu ashtu, do shtavesh hudërt kështu pas, si tradicionalja që buhet tavë me kështu, po... Ka hudër të blu me pak. Hudër të blu me pak. Mirë, super. Gjulio? Mirë, jo keqë. Erza ka, shie ka. Vedem për propozim, normalisht në restorant, duhet pak me jathjeshtu klientit, paga shumë. Okej. Qa do thotë? Hajde. Me zhvesh pullën do ishte një mënyrë me mirë. Me ajë klikurënë? Jo, me zhvesh nga kockat. A, nga kockat, okej. Ajo është akoma më mirë, sepse është me thjesht për të ngrënë. Përsa i përket shies, gatimit, për mu është në regullë, për atë që për tavën e kosit me mish pulle, është okej. Si ka i makëshin. Është qëqerë si së pastar, shumë e mirë. Të mund gjitha elementet i ka paga shumë. Mirë. Munë është ashtë krejt me ongër vetë, Besnik. Falderit shumë. Kështë ka kryi dyti? Genti? S'ka marru profesori, apo... Hajde, Gent. Hajde, Gent. Genti ka përfundu i dyti. Një oktopot. Me këmve i ka perimet. Mirë. Abdoni një pjatë tre, se kemi pasë kështë shumë. Abdoni pjatë tjetër, Gjulio? Okej. Ka vend. Ka apsirë. Për të përzim shumë me shien edhe me nësat e tavës kusit. Ta përdojë, vishë?
Kanë me përdojë? Piruni. Ok. Pirunina? Jo, dajmen mëse përdojë. Tavë kose me patosa. Hajde. Aty mrena e ki mushknit, a? Mushknit edhe orizi. Edhe orizin, uaj. Kanë qaj ki lyu nga, me qaj ki lyu? Për sos domatesh, pasta domatesh do të me qenë, me sheqer, me disa me në mesa. Okej. Ishtë oriz pashat. Thikën e paska marrë, ta mamë përset punë. Qitam. Ata e njështë? Shë thikën pash përset punë e paska. Mirë, mirë, ma mirë se me prej me lyugë. Hajde, na e prime që të. Me spec. Spec, ta është po më gucë muzë, dhe që të kam tonë spec. Hajde. Provoj e tash. Ade, me të rëgane qatë me nënë. Hajde, të thikë e ki perfekt. Mirë shumë. A da dretë, që është për doket? Mëse dhe një copë ta kërkaj. Në kemë fanë si shumë e ma dhe mushkrive, ndoshta gjithë shka mirë është vetëm pa mushkrive. A, oke. Si e fanë që mushkrive? Jo. E, na faka e gjentit. Po mirë, po pëlqenë se genti është i pari, kështu që s'po kam qep me fitusat. Në do një dhe një. Mirë, edhe unë e përpravaj, vla, se... Ma në fund... Ores t'i ke hongër. Se s'mu ka shkru mu këna, as heq. Okej, Gjulio, a e provove? Jo, komë të rëshi. Ja, mirë. Mirë, si është i mungon salcë, do më thonë si mirë është i mungon pak salcë, pakën me perimet që janë ansore, mund të kështë punuar, mund të kështë bo një salcë më ato, do ishte pak kombinim të gjithën dhe pak shie më shumë. E kisha salcën po se qita, salcën që e këmë lirë, mu duke të prune, mu mu duke. Duhet. Okej. Po kështu mirë, për njësi është mirë. Në paska paramendu, në pjotës paska da. Jo, e që kom lirë. Orizi është mirë, orizë pashaj në qëtë ndryshe. Eshtë punuar si pjotë, nuk është se është diçka vetë mere dhe... So që veqë ka gjumë të të? Eshtë filetuar, ka pas punë, do më vlerësimi është edhe tek puna që ka bo tek pjata. Po kështu për njësi nuk është keqë, vetëm njësa element vogla, po që për njësi është mirë. Kur thuhet nuk është kesh, të më thonë së është asë kejtë mirë. Falënderit shumë. Të regoj pra që ka ka nevoj. E të është erkoha dhe për Landin, për atë rolatin e ti, edhe bukën e skuqme me kosë. Në vërtet e ka po bukën si një loj, si një loj tosti francez, po me kosë, jo me vej. Mirë, super. Për shërbim, mas mirë t'i kështë e bëjë. Vash qatë djekë me pëtëm një asita? Oke. Unë e kështë asit në një tjetër për skallet. Nuk o djekë me ku, si... Po, tash... Karamelizuar, ko. Po, po. Po, ta këte edhe këshu dhe... Tak. E, po. Hajde. Mirë. Pak më t'vogle, pak më t'vogle. Pak më t'vogle, se du t'me ungrë dhe keka. Shmeno një liri për mu. Super. Femra në shërbë e gjithmonë e para. Landë, pëse për dridhën durët, apo të utësha? Emisioni 10 dhe për të utësha? Po qelet kjo. Apo? Po qelet. Po më mirë me u qelë, sëse më umilë. Hajde, mirë. Më mshelë. Super. Më mbyllë, më mshelë. Tash. Okej, super. Edhe kjo, këny, mirë. Edhe unë e marë qatë qoshën, qatë u qatë mjekërën. Perime. Patate, një brokull. Patate, metate. Ajde. Edhe një brokull.
Edhe një brokoli. Po brokoli për mua s'ka. S'ka. Profesorin. Për gjysmën e parë. Edhe është shumë po ankohen, shumë po lëkni. Shumë yurinë kanë. Okej. Çe, ona, çani brokoli. Merë brokoli. Mos u ankoh tani. Hajde, ai provut. Mhm. Shumë çka ka bëu. Qyrim që shika dal, se mu pëmdo këtë mas e ka bo për herë të parë kosin me bukë dzes, nësë ka reziku pak, po ta shumë që apë thënë juria. Vete prohove bukën? Po, nuk ishte njëjtë me atë. Për që jo po them për këtë? Të ndrejtëm, nuk ishte si me bukën e borë, nuk ishte që jenë njëjtë. Sigurisht që bukë e zezë është e zezë, bardhë është e bardhë, po ty vetë e provoje, se normalisht një kuzhinier duhet ta shijojë edhe vetë atë që gatuan. Po po shijoj. Okej. Okay. A dhe? Po vazhdoj në po. E përmenda më herët që brokulli më pëlqen pak më i fortë, ndoshta këtë herë të kish më thënë vetë pak më i fortë, edhe për mesh më pak i kryposën. Mm. Po mundon aku vetë fundit. Ma shëndetshëm, mos më përdor shumë krypën. Ta shë jëmë stu gradualisht, kështë që... Gjulia? Filetu e mirë. Nuk është e thotë. është e lëngshme. Përsa i përket bukës thegur... Se shë thegur realisht. Nuk është se ka diçka që ti jep të tërheqë. A thjesht bukë. E lyrë edhe as krokante. Edhe ka qenë shumë, po duket që shumë e lëngshme dal. Ma e lëngshme se që duhet. Normalisht duhet ta kishe futur ose në furrë ose ti jepe pak mënyrë gatimi tjetër, jo vetëm zgardh, domethënë. Po. Melmesa mund të shtoje mund ta ndryshoje me herë të jepje një identitet. Edhe pse është e thjesht, qoftë bukë zeze, bardh, nuk ka rëndësi, rëndësia ka që ti japësh një pra të të godasi, mos hash thjesht një diçka, sepse të ka mund, pra ne thashe, e provoj se të ka mungu kripa të buka, pra ajo që e identifikon shijet e produkteve. Të më thonë, mos të kishë pas bukën, kishë qenë pjata o shumë e mirë? Ma e mirë? Jo, nuk mund temi do, po mos të kishë pas, por si shku ka punuar për pullën, po? Mund të punon të edhe të kë pjese e bukës, për ta... Kombinimi është i bukër, kompozimi është i bukër, është i mirë, gogja, prezentuosa si pjatë, por që të tjerë do t'i themi më vonë. Okej, okay. I themi më vonë, pra e përfundume degustimin e gjitha pjatave, e tash erdhë koha për vendimarje. Do të vendosë pra juria se kush do t'a zëj vendin e parë, kush do t'i fitoj 5 pik, kush 3, kush 1, por momentalisht është koha që, tani është koha që antarë tonë, kandidat tonë me dalë nga studia. Okay. Edhe ku atash edhe me vendos të shojmë qa me ndon juria për pjatat, na tregun prafërsisht, po tash kur ti sheni trijat bashk. Nadi? Nuk po din, ndoshta pjesa e mushkrive të kandidati i parë. Po, të genti. Po, nuk më pëlqaj thjesht. Personalisht nuk më pëlqaj, ndoshta... Po. Është... Të vëndë të dy të ipate ma për qefi. Po. Okay. Dy të fundet. Po. Dy pjatat ishin që ishin punuar tek Genti edhe tek Landi. Ato dy pjatat janë pak më shumë të vlerësuar sepse kanë punuar në ato pjata, përshqisht se çfarë kanë sjell, por defekte nga ana profesionale apo diçka. Por aty është punuar, po. Edhe normalisht vlerësimi e shkon më shumë tek ato që punohet në atë pjatë. Më kupton? Të duke të besniku që së punu shumë, a? Tek besniku nuk është realisht, nuk është punuar dhe aqë, të jemi realisht. Bërëve që ozi ka pasirje me rozmarin? Salca e shëve... E qëtu si rezultat, si të duke? Besniku? Thash, për shie ishte okej, shumë e mirë. Dëmën që
Po më pak mund. Më pak mund. Mm. Më kupton, nuk po tek shija ishte të kombinimi, ishte çdo gjë në rregull. Okay. Zierja, çdo gjë ishte perfekte. Okay. Por tek punimi i pjatës është pak me pikë pyetje. Mirë, më pëlqen që keni mendime të ndryshme. Kështu që midis po. Antagonizmin e pëlqen. Po, po, pëlqen si antagonizmi që mos më ditë as shikues tonë se kush është fituese. Andora për shkakun nuk e do të brëndshmet. Unë ja shumë brëndshme për shkakun të Adea, si tha Andora. Andora ja pajs. Tani la dua Andora e më bukur. Po, shumë e bukur. Mund ta ndryshosh. Po, Adea e pat sa artistik. Shijes të vënë pat tretin Gentin, te pas ke besnikun tretin, që si s'pëdi Mario kush ka më fituar dhe kush ka më qenë tretin. Un do t'i rrezoj me fjalën mendimet, pavarësisht se janë punuar. Thjesht ai tentoi guxoj. Mm-hmm. Besniku guxoi të ndryshoj një strukturë shumë tradicionale. Pshia na erdhi me fjalë, pavarësisht se dy çunat punuan, jam shumë dakord me Xhulën që është munduar në pjata, prezantuan diçka, por me ato elementet, sigurisht këto nuk janë profesionist. Po. Ne i pranojmë këto elemente. Gjithmonë ky është ky dualizmi edhe kemi pa edhe në emisione të ndryshme talenteve muzikore dhe gjitha ato, është ajo a me vlerësu që e ka marrë kongën më të vështirë edhe e ka bu relativisht mirë, a me vlerësu që e ka marrë kongën e letë që e ka bu shumë mirë, a e ka pasi organin e shkurt, e ka zgatë komë që e ka organin, e ka zgatë ma shumë aqysh, dhe më thënë është një dilemë e madhe që do të vendosin. Tre konkurentet u prezentun me një diçka shumë ndryshe nga që. Jo të? Po. Do t'i themi të thënë kjo është e mira, pra kjo është e mira dhe kësaj gare, dhe po më pëlqen që të tre antarë të në tjuris kanë mendimet ndryshme, po tash na votojmë se cili për veti, edhe shojmë, në vërtet, votojnë antarë të jurisë, nuk votoj, edhe do t'a shojmë pas një bloku të marketingut se kush do t'jetë i pari këtë epizod. E tash na vendosëm derisa ju i pa të reklama nga përkrasit e emisionit tonë, pra pasion e profesion që mundësohet nga Podrav, ka mos harroni se studion me punun ka ndihmu Kandeo nën mbikëqyrjen e Saad dhe Rina Ramës që janë skenograf në Klan Kosova. Tash do të vendosim kush është në vendin e parë i pat, pra që ka mendu një juria për gjithë këta pat mendime të ndryshme në disa aspekte. U vlerësuan disa për mundin e tyre, disa dhe për shijen, po vendin e tretë, sot, e merë. Ta shohim pra, a është Landi, a është Besniku, a është Genti. Vendin e tretë, sot, e nëzën, Genti. U vlerësua për mundin, por u tha edhe sa ishit ju duke i pa reklamat, u tha që nuk u ndike shumë edhe era e salsës që shundin fillim në walk kur ishte duke përgatit me ato salsat edhe nuk ishte salsë shtes ma vonë. E kurse tash nga kam bet edhe Besniku dhe Landi, tashojmë se cili nga ta do tjetë vendin e parë. Dhe fitus epizodit sotëm a është Landi, apo është Besniku? Përkundër dështimit ti me buk, Landi është fitus i epizodit të sëtëm, pra epizodit të 10 të pasion e profesion. E Landi pra është fitus i epizodit të sëtëm, qeni trofe, Floilin, edhe Floilin e kemi përkras të emisionit ton, për hajrë, fituve. Shumë interesant që ka ndodhi edhe në këtë garë, në ndodhi prapë, pra, para dy epizodeve i kam pas 26 pikë të tre kandidatë tonë, edhe më mentalisht me këtë fitore, pra, Landi fiton 5 pikë, Besniku 3, edhe Genti 1 pikë, në ndodhi diçka që s'na ka ndodhë ma herët, pra, dy herë, gjatë një sezoni, me qenë baras, më mentalisht, gjithë i keni nga 32 pikë. Wow, dy epizode para se më kry edhe emisioni Pasion e Profesion. Faleminderit shumë shikues të dashur që po qëndroni me ne, pra çdo të diel në orën 11 me Pasion e Profesion të mësuar nga Podravka. E falenderojmë edhe antarët tonë të juris që ishin
me ne pra gjatë këtij epizode, dhe ka qenë shumë të mirë dhe kam vlerësuar mirë. Na kanë mësuar mi parazu të tre kandidatë. E na shihemi pra në të dielën e ardhshme, pranë festave të fund vitit me pasion e profesion, pra në ora 11 paradite. Ditën e mirë. Emision mundësohet nga Podravka.